Instituti Kombëtar I Trashëgimisë Kulturore Tiranë njofton si një bashkim prej 4 operatorësh ekonomik po arton projekt planin e konservimit, ndërhyrjes përforcuese dhe restauruese në 8 objekte që janë pasuri kulturore dhe muze në bashkinë e Durrësit. Konkretisht, hamami në oborin e shkollës 16 shtatori, muzeu arkeologjik, banesa e Aleksandr Mojsiut, kalaja e Durrësit, kullat dhe muret e fortifikimit, amfiteatri, kalaja e Ishmit dhe banesat pranë mureve të kalas, Porto Romano, Kalaja Rodonit, kisha e Shenandoahut në kepin e Rodonit. Për hartimin e projektit është vënë në dispozicion një fond me vlerë 42 milion lek, rreth 320 mijë euro, nga buxheti I shtetit.